fjallën kryetari i asamblesë së përgjithshme, i cili thotë: The assembly will now hear an address. Asambleja by the chairman do të dëgjojë tani fjalimin e kryetarit të presidiumit të Kuvendit Popullor të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, Republic of Albania. His Excellency Mr. Ramiz. Shkëlqyesisë së tij, Zotit Ramiz Alia. I request i kërkoj shefit protokollit të shoqëroj shkëlqyesinë e tij. Deve vedere. Of the General Assembly, I have the honor to welcome to the Emër të Asamblesë përgjithshme, kam nderin të uroj mirëseardhjen në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, kryetarit të Presidiumit të Kuvendit Popullor të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, His Excellency shkëlqyesisë së tij, Zotit Ramiz Alia, dhe të aftoj atë të drejtohet Asamblesë. Zoti kryetar, është një kënaqësi e veçantë për mua të marr fjalën në këtë sesion të asamblesë përgjithshme që shënon edhe 45 vjetorin e krijimit të Tokë Besë. Njëkohësisht është një nder të drejtoj juve përshëndetjet e mia në rastin e zgjedhjes suaj në postin e lartë kryetarit të asamblesë përgjithshme të Tokë Besë dhe t'ju uroj suksese në kryerjen e kësaj detyre fisnike. Ne vim në këtë mbledhje të rëndësishme me dëshirën për të kontribuar si pas mundësive tona që fryma e bashkëpunimit ndërkombëtar të forcohet, që paqja dhe sigurimit garantohen për gjithë vendet e popujt, qofshin këta të vegjël ose të mëdhenj. Viti që ka kaluar nga mbledhja asamblesë më parshme ka qenë i mbushur me ngjarje të shumta, të cilat kanë qenë herë shpresdhënse e herë kërcënuese. Por ajo që rezulton është ngjallje e një shpresë, se më në fund njerëzimi i këtij pragu të shekullit 21 mund të udhëhiqet nga arsyeja dhe jo nga forca në zgjidhjen e konflikteve, nga bashkëpunimi dhe jo nga konfrontimi, nga mirëkuptimi dhe jo nga mosbesimi. Është mjaft inkurajues fakti se me gjithë vështirësit po i qanë rrugën vetes koncepti që sigurimi i popujve dhe i kombeve mund tjetë reale i qëndrushëm në qoftë se kryohet një sigurimi përgjithshëm e për të gjithë, ashtu si detanta politike mund të ketë një bazë të qëndrushme nëse ngushtohet e ndeku i pa barazisë e zhvillimit ekonomik midis vendeve të ndryshme, nëse ndihmohen vendet e varfra që të futen në rrjedhën e përgjithshme të zhvillimit modern e të shfrytëzimit të mirave materiale e shpirtërore të kohës sonë. Sigurisht, konfliktet e ndryshme politike, ideologjike, ekonomike e shoqërore nuk kanë pushuar së vluari, as janë eliminuar shkaqet e faktorët që i kanë lindur. Megjithatë, e rëndësishme është se po krijohet një mendim i përgjithshëm se me konceptet e metodat e vjetra problemet ndërkombëtare nuk zgjidhen, kërcënimet e rreziqet për paqen e sigurinë e përgjithshme nuk eliminohen. Vendi im është një vend i vogël, por populli shqiptar është një nga banorët më të hershëm të kontinentit evropian. Në mijëra vjetet e ekzistencës së tij, ai kurrë nuk ka sulmuar ndonjënd. Kurrë nuk ka nxitur ndonjë luftë agresive, kur nuk ka kërcënuar ose cënuar sigurinë e fqinjve të vet. Përkundrazi, ai është djegur e vrarë për të ruajtur qenin e vet
dhe për të ndihmuar të tjerët. Gjergj Kastrioti Skënderbeu, heroi ynë kombëtar i shekullit 15, ka qenë dhe mbetet simboli luftëtarit të ndritur jo vetëm për mbrojtjen e popullit vet, por dhe si mbrojtës i parë i madh i humanizmit e i qytetërimit evropian. Ndryshimet në Europë quan edhe në bashkimin e Gjermanisë, i cili hoqi një nga problemet e mprehta që ka dominuar skenën politike europiane në këto 45 vjetet e fundit. E drejta e kombit Gjerman për të ribashkuar është një drejt e pamohushme. Zgjidhja e problemeve tilla si ai bashkimit Gjerman në mënyrë paqësore është një shembull i mirë edhe për problemet tjera të këtij lloji që ka lënë trashëgim historik. Aktualisht, një nga problemet më të prehta e më shqetësues në Ballkan është ai i shqiptarëve në Jugosllavi, ndaj të cilëve qeveria e Serbisë po ndjek një politikë të hapët genocidi. Gjë që është verifikuar edhe nga mjaft forume ndërkombëtare dhe është bërë i njohur edhe për opinionin publik botëror. Në Kosovë dhe në viset e tjera të Jugosllavisë ku banojnë shqiptarët, po bëhen krime që edhe për mes jetën e errët do të ishin të shëmtuara. Themelore është se shqiptarve u mohohet e drejta e ekzistencës, e drejta e tjetuarit. Shpërndarja e jashtëligjshme e kuvendit të Kosovës nga Serbia, pushtimi me dhunë nga policia i radios dhe i televizionit, ndalimi i shtypit në gjuhën shqipe, pushimi nga puna e mira shqiptarve dhe zëvendësimi i tyre me serb, shprehin qartë qëllimin e autoriteteve zyrtare serbe për të zgjidhur problemin e shqiptarve me forcë e terror dhe jo me dialog. Komuniteti ndërkombëtar nuk mund dhe nuk duhet të qëndrojë indiferent ndaj kësaj gjendje. Aq më tepër nuk mund të qëndrojë Europa, e cila si hartuese e hartës ballkanike në fillim të këtij shekulli ka jo vetëm përgjegjësinë morale, por edhe historike për martirizimin e shqiptarve në Jugosllavi. Shqiptarët në Jugosllavi, që përfaqësojnë popullsinë autoktone më të vjetër nga të gjithë popujt e këtij shteti, që zënë vendin e tretë për nga numri i popullsisë midis kombeve që formojnë Jugosllavinë, që rrojnë prej shekujsh në trojet e veta dhe një territor kompakt, nuk kërkojnë asnjë të drejtë më shumë nga që kanë serbët, slovenët, kroatët ose maqedonasit. Por ata nuk kanë pranuar dhe nuk do të pranojnë të kenë edhe më pak. Ata duan të jenë subjekti barabartë si edhe kombet e tjerë që përbëjnë Jugosllavinë. Shqiptarët duan të njihet e drejta të vendosin vetë për fatin e tyre. Ata dëshirojnë të rrojnë në një federat ose konfederat jugoslave, në qoftë se edhe kombet e tjera janë për këto forma qeverisje. E drejta e vetë vendosjes kombeve është një nga drejtat më të mëdha që ka fituar njerëzimi, prandaj është sankcionuar dhe në kartën e OKB-s, dhe aktualisht është ndërruar në një nga parimet themelore të proceseve demokratike që po ndodhin në Europë e në botë. Zoti Kryetar, duke ju uruar zhvillim sa më të frutshëm të punimeve të këtij sesioni të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në dobi të paqes, dëshiroj t'ju siguroj se vendi im nuk do të kursej përpjekjet e tij për arritjen e këtij qëllimi të lartë. Ju faleminderit. E merr fjalën përsëri kryetari i Asamblesë Përgjithshme, i cili thotë: Në emër të Asamblesë Përgjithshme, dëshiroj të falenderoj kryetarin e Presidiumit të Kuvendit Popullor të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë
Socialist Republic of Albania for the statement he has just për deklaratën që bëri. May I request representatives to remain seated. I lutem të gjithë përfaqësuesve të qëndrojnë ulur derisa sekretari i përgjithshëm dhe unë të shoqërojmë shkëlqesinë e tij.